Në gjykimin kundër mentor Haskajt të akuzuar për lëndim të lek trupor, procedura është kthyer në fillim. Ky proces ka nisur nga e para për arsye se për 3 muaj nuk është mbajtur asnjë seancë, pasi e dëmtuara Emira Destanovic ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarit dhe prokurorit të rastit. Edhe pse nuk është përjashtuar prokurori më parshëm sipas kërkesës së të dëmtuarës, seancën e së martës e udhëhoqi prokuroria re e rastit Lumturie Hoxha. Ajo gjatë leximit të akt akuzës tregoi se pse ngarkohet Haskaj. Pas një zënke e kërbole, në mes të të dëmtuarës dhe të pandehurit mentor, deri sa ishim të e mbajtur një mbepje, ingritët dhe njësët në mbepje të të dëmtuarës, të aprohet me shras dhe ka godit me shkel në pjesën e këmbës, si dhe dorën e dhe të ishka të dëmtime për jetë atë rukure. Më pas, mentor Haskaj u deklarua i pafajshëm, dërsa e dëmtuara Emira Destanovic pothuaj se ripërsëriti verzionin e saj rreth ditës kritike, të deklaruar në seancën e 8 prillit të këtij viti. Është me punu në blogë radio, po i është fillu me i kështuna që ka po bëjnë. Por dëshmitari Ahmet Shala, koordinatori qendrës së patent shoferëve, tha se fyrjet i filloi e dëmtuara. Shala pastaj tregoi se pengoi kontaktin fizik mes Haskajt e Destanovicit. Ndoqë që shqeqe, të kjo konë që është dire. Konë si shtu. Në tërë vasë kërë ku konë dy partë të vina, të më thonë në konë të njëra në mides, në të orë jo konë qash për nejë. Po në kjevoj të me brejti? Në të orë jo arë në brejti, temi, se u dofë ke me dojë për në e me shku të e mja, se jenë konë kërri ka drejtë. Edhe dëshmitari tjetër, Rustem Haxhaj, deklaroj se Emira e para e ka provokuar Haskajn me fyrje, dhe pastaj si pas ti kishte eskaluar situata. Por nuk i kujtoj se Haskaj e ka goditur të dëmtuarën, si që pretendon ajo. Seanca radhës do të mbahet me datën 23 shtator, ku do të dëgjohen dëshmitarë të tjerë.